Ene gjykatën themelore të Prishtinës ka nisur rigjykimin ndaj ish deputetit të listës sërbe Ivan Todosjevic në lidhje me deklaratat e tij se masakra Reçakut është gënjeshtër. Avokati zyrtarit sërb ka kërkuar që gjykimi të bëhet në Mitrovicën e Veriut sipas marrëveshjes së Brukselit dhe gjithashtu kërkoi përjashtimin e trupit gjykues, kryetares së gjykatës themelore dhe atij të apelit. Todosjevic ishte dënuar me 2 vjet burgim për nxitje të urrëties dhe mosdurimit kombëtar. Ish deputeti listë sërbe Ivan Todosjevic ka nisur një betejë nga fillimi me drejtsinë kosovare. Arsyeja për agresionin në shtetin ton ka qenë e ashtu quajtura katastrofa humanitare në Kosovë. Masakra e Reçakut ishte një trillim. Për deklaratën ku Reçakun e kishte quajtur trillim, ka nisur rigjykimin ndaj Todosjevicit me akuzat për nxitje të urrëties dhe mosdurimit kombëtar. Në nisje të procesit, avokati Todosjevicit kërkoi që gjykimi të mbahet sipas marrëveshjes së Brukselit dhe pati kërkesë që të përjashtohet trupi gjykues, kryetaria gjykatës themelore dhe kryetari apelit. Asnjëherë nuk kam besuar se drejtësia varet nga nacionaliteti. Marrëveshja Brukselit ka kërkuar që për veprat penale të kryera nga serbët në veri, të gjykohen nga trupi gjykues me shumicë nga gjyqtar serb. Shqyrtimi gjyqësor sot do ndërprej deri në një vendim tjetër pas kërkesës së avokatit, të cilin trupi gjyques dhe prokuroria e kundërshtuan ashpër. Ju të gjohë me vëmendje, kërë përmendët gjykata ju, jo se trupi ju. Nuk përku gjykata ju, gjykata jon, sepse bëhet fjallë për gjykatat Kosovës. Konstatoj, konstatujem, se derisa i akuzuari, do, obtuženi, e ka fyer një popull të tërë, i omalovažavao, vređao jedan ceo narod. Dhe marë përpas që këtë trup gjykuos, imaći u obzir da ovo sudsko veće, i tako na ti popullit të tërë, pripada tom narodu, është totalisht e pabazuar. Ivan Todosjevic ishte dënuar me 2 vjet burgim nga gjykata themelore në Prishtinë. Dënimin e kishte vërtetuar edhe ajo e apelit, por gjykata supreme vendosi që rasti të kthehet në rigjykim.